natyrisht që shtrohet pyetja sa është një rritje e kënaqshme për LDK-n. Rritje e kënaqshme për LDK-n është me fitu zgjedhjet. Me ju a do t'i fitoj LDK-ja zgjedhjet? Po, unë besoj, unë kam besimin e plot, që me qasjen që kam, me ekipin që do të ndërtojmë, me ndërtimin e opozitës në 4 vitet e ardhshme, sepse jemi tani para një qeverisje të re, me një mandat të fituar qartësisht nga partia që ka fitu këto zgjedhje, me riorganizimin e partisë, me ndërtimin e kohezionit të brendshëm funksional brenda partisë, me renovimin e strukturave të partisë, me hapjen e partisë për 33, për gra dhe për profesionistë në veçanti, me kthimin në vlerat identitare të LDK-s, me dinamizimin e fuqishëm të bërit të opozitë, duke i mbrojt vlerat të LDK-s, duke parimet shtetërore të vendit. Vlerësimi do të bëhet me rezultat zgjedhor, gjithmonë. Dhe nëse si fiton zgjedhjet atëherë LDK-ja, edhe ju do të përcjellni këtë që po thoni rendin e shtëpisë, do të ofroni dorëheqjen. Eventualisht. Jo, nuk është vullneti asnjë kryetari LDK-s. Pra ju po thoni ju do të mateni i fitoj ose si fitoj zgjedhjet, jo më se sa do të rritet. Nuk ka tjetër. Pra ju nesër si kryetari i LDK-s, nëse nuk i fitoni zgjedhjet tashme, kur do të mbahen, ju do të jepni dorëheqje. Ne do të vazhdojmë, me këto duhet mësohen të gjithë. Kushdo që ka ambicie për kryetar të LDK-s. Edhe duhet mësohet se cili antar i LDK-s. Për aq kohë sa ne kemi rezultatet e dobta zgjedhore, ne do të vazhdojmë të ndrojmë kryetarin e LDK-s. Që i bie, unë ju shtroa pyetjen e drejt për drejt, nëse ju jeni nesër kryetari i LDK-s, shkoni një cikël zgjedhor dhe nuk i fitoni zgjedhjet, ai bie që jep një dorëheqje. Normalisht, nuk ka, është vendos standardi. Është vendos standardi 2021, është respektu tash në vitin 2025, në dhjetor 2025, do të respektohet edhe në të ardhmen. Që po thoni po, i bie normalisht. Do të jepni dorëheqje nëse nuk i fitoni zgjedhjet. Normalisht, Adriatik. Vetëm po jepni tash, kjo është bas shumë i madh. LDK-ja nga 13.23% ti fitoj zgjedhjet e ardhshme, edhe nëse ndodhin pas 4 vjetësh, ose kur do të ndodhin, nëse largun pas 4 vjetësh, i bie që LDK-ja dal me rezultat më të mirë se sa një parti që sot i ka 51%. Tash, kapi me në disa terma që mund të mos jenë relevant. Ne, ato që thash më herët, presidenti është vendos, rezultatet e dobta zgjedhore çojnë në dorëheqjen e kryetarit të LDK-s. Pikë, nuk ka diskutim tjetër. Sa herë që kemi rezultatet e dobta zgjedhore. Po insistoj se për ditur se mund të jetë interpretosh me çfarë është rezultati. Kur i fiton një parti zgjedhjet, atëherë kur del partia e parë. Kur është një rezultat i kënaqshëm zgjedhor, kur ka rritje të konsiderueshme me rezultatin paraprak. Në shkurt e vitit 2025, ne kemi pas një rritje konsiderueshme me rezultatin paraprak. Edhe atëherë keni kritikuar zgjedhjen. Edhe atëherë kam kritikuar, por partia ime, shumica kolegëve, kanë menduar që është një rezultat i kënaqshëm, është një rritje krahasuar me vitin 2021, dhe ne vazhdojmë me tutje, dhe është mbylla e temë. Vetëm derisa keni kritikuar atëherë, ju në parim etik i bie që nëse edhe ju do të arrisni vetëm kaq sa ka arritur zoti Abdiz Gjiku si kryetar, se keni bërë si ekip, atëherë ajo nuk është rritje e kënaqshme. Pra nëse shkoni 19%, nuk do të jetë fare rritje e madhe. Lejoni me qenë shumë i drejtë për drejtë. Unë jam i bindur, sepse unë një LDK-n me rrënjë. Nuk jam prej themeluesve të LDK-s, sepse s'kam qenë mosh për me qenë themelues i LDK-s, por ka 20 vjet që nuk ka degë në degë, fshat e lagje të qyteteve që nuk kam qenë. Me qindra mira aktivistë të LDK-s kam taku tash 20 vjet. Dhe një në esencë se si merr frymë, se si funksionon LDK-ja. Unë jam i bindur me udhëheqjen time, LDK-ja kthehet në shtratin e vet politik të qendrës së djathtë, të elektoratit të djathtë në LDK. Jo të gjithë qytetarët e Kosovës janë votues të LDK-s. Ka qytetarë që kanë orientime tjera ideologjike dhe politike. Ja, po del shumë fluide, kthehet shtratin vet. Cili është shtrati i LDK-s? Që del partia e parë. Që del partia e parë. Se tash historikisht edhe nëse e shohim është partia më e vjetër,
por me gjatë LDK-ja nuk ka fituar zgjedhje se sa i ka fituar zgjedhjet për dje. Pa një kohë gjatë që nuk kemi dalë parti e parë. Kemi Me pasur gjatë rezultat. se sa keni dalë e para. Ka një kohë pra që si jemi parti e parë, por kemi pasur rezultate të mira të zonë vitin 2017, ka qenë rezultati i kënaqshëm për 25.53%, është rezultati në përqindje më i lartë i gjitha kohërave, ku unë prap kam qenë kandidat për kryeministër, ose kam qenë kryetari i partisë. Edhe atëherë, siç nuk kam qenë as në vitin 2021. Pra po shihni, unë kam pasur rezultate të jashtëzakonshme që nuk janë mri asnjëherë që nga vdekja e Rrugovës. Rezultati më i lartë që kam rrinë në herë LDK-ja është i vitit 2017, kur unë i kam pri LDK-s në garë. Nuk kam qenë kryetari i partisë. Ishit edhe një herë përsërit të njëjtën, madje duke qenë edhe nga pozita e kryeministrit dhe u përgjysmua rezultati. Kështu që ne po i kthehemi historiatit të LDK-s, po hera fundit kur jeni... Po tregoj kush jam unë. Po tregoj që unë kam rri rezultatet të larta, nuk kam qenë kryetari i partisë. Ato i atribuohen kryetarit partisë dhe partisë veçantë. Unë kam qenë njëri nga ata që i kam pri listës së bëni deputetëve. kryetar, a do duhet të ishit edhe kandidat për kryeministër? Unë besoj që këtu dy funksione duhet të unifikohen. Gjithmonë. Gjithmonë. Që i bie, nëse bëni kryetar, do t'jeni edhe kandidat për kryeministër. Absolutisht. Gjithmonë kryetari i LDK-s sipas definicionit është kandidat për. Kush ju përkrah zoti Hoti? Tash gjatë kësaj periudhe, atë që thash më herët, unë kam bartë përgjegjësi nga më të ndryshmet në LDK dhe kam një uri të thella për mënyrën se si merr frymë LDK. Unë jam i bindur që mund të arri një gjë, që me thjeshtësu ndoshta këtu që unë mund të arri, sepse komunikimi im është i plot me të gjithë në LDK. Edhe me ata që sot nuk janë në LDK. Që i bie zoti Abdiziku ka dështuar të ketë komunikim plot me struktura, me antarësi, me individ të LDK-s. Le të shprehim kështu, ndoshta